Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. 24 orë pas vendimit të qeverisë, shumica socialiste miratoi me 84 vota pro marrëveshjen për pjesëmarrje në bordin e paqes propozuar nga presidenti SBA-s Donald Trump. Në emër të shumicës në pushtet, kreu i grupit parlamentar të socialistëve Tauland Balla u bëri thirrje deputetëve për të miratuar marrëveshjen në votim me procedurë të përshpejtuar, duke e cilësuar si historike ftesën e SBA-s. Ndër të tjera, Balla tha se Shqipëria nuk ka më një rol vëzhgues në konflikte ndërkombëtare, por është e gatshme të marrë pjesë në zgjidhjen konkrete të çështjeve të ndjeshme. Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi kritikoi mazhorancën dhe kryeministrin Edi Rama për mos koherencë referuar faktit që presidenti i SBA-s Donald Trump konsiderohet si një njeri që po përpiqet të bëjë paqe në botë, ndërkohë që Rama më parë e ka quajtur si turpi i njerëzimit, ndërsa akuzoi kryeministrin se nuk ka thënë të vërtetën kur deklaroi se Shqipëria është i vetmi vend në Ballkan i ftuar për të marrë pjesë në këtë projekt. Në emër të demokratëve, Bardhi kërkoi sqarime dhe për nxitimin e miratimit të vendimit të qeverisë. Një organizatë ndërkombëtare me mision për të ushtruar funksionet të ndërtimit të paqes, stabilitetit dhe rindërtimit në territoret të prekura nga konflikti në përputhje me të drejtën ndërkombëtare dhe dispozitat e kartës së saj themeluese. Antarësimi në bord nga shtetet anëtare realizohet nëpërmjet ftesës nga kryetari dhe njoftimit formal të pëlqimit për të qenë të lidhur. Karta e bordit të paqes garanton ruajtjen e sovranitetit të shteteve anëtare, duke parashikuar se asnjë dispozite saj nuk i jep bordit jurisdiksion brenda territorit të një shteti anëtar, dhe as nuk e detyron një shtet anëtar të marrë pjesë në një mision specifik ndërtimi për paqe pa pëlqimin e shprehur të shtetit. Çdo shtet anëtar ka një mandat 3 vjeçar nga data e hyrjes në fuqi të kartës, subjekt i rinovimit nga kryetari i bordit të paqes. Ky afat 3 vjeçar nuk zbatohet për shtetet anëtare të cilat kontribuojnë më shumë se $1 miliard amerikan në fonde monetare brenda vitit të parë nga hyrja në fuqi e kartës. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Anëtarët e Komitetit për Punë të Jashtme të Kongresit Amerikan miratuan projektligjin i cili do t'i kërkonte sekretarit amerikan të shtetit të përgatisë një raport gjithëpërfshirës lidhur me trajtimin e pakicave etnike në Shqipëri dhe posaçërisht të shqiptarëve etnik në luginën e Preshevës. I rise in support of my bill, the Preševo Valley Discrimination Assessment Act, which would bring much needed accountability and oversight to Serbia's treatment of its ethnic minorities. Excluding Russia's war against Ukraine, the Western Balkans remain the most unstable region in Europe. As chairman of the House Foreign Affairs Subcommittee on Europe, I led a hearing last month to promote balance in the Western Balkans. Unë ngrihem në mbështetje të projektligjit tim për vlerësimin e aktit të diskriminimit në luginën e Preshevës, i cili do të sillte më shumë llogaridhënie dhe mbikëqyrje të nevojshme në trajtimin e pakicave etnike nga Serbia, duke përjashtuar luftën në Ukrainë, Ballkanin Perëndimor, mbetet rajoni më i paqëndrueshëm në Europë, deklaroi kongresisti republikan Keith Self. Me 43 vota pro, 3 kundër dhe asnjë abstenim, projektligji u miratua. Më pasaj do të raportohet në Komitetin për Punë të Jashtme i Dhomës së Përfaqësuesve dhe dërgohet për votim gjithë Dhomës së Përfaqësuesve. Në fund, projektligji duhet të miratohet nga Senati dhe të nënshkruhet nga presidenti amerikan Donald Trump. Politikan shqiptar në Serbi përshëndetë vendimin e Komitetit për avancimin e projektligjit. Shaib Kamberi, përfaqësuesi i vetëm shqiptarëve në Kuvendin e Serbisë, shkroi në rrjetet sociale se ishte një betejë gjatë dhe e drejtë e kurorzuar me sukses. Shtetet e Bashkuara kërkojnë përgjegjësi ligjore dhe politike nga Beogradi për diskriminimin sistematik të shqiptarëve në luginën e Preshevës. Kryetari i Preshevës, Ardita Sinani, e përshkroi vendimin e komitetit si mesazh i qartë për Beogradin. Kjo është ditë e rëndësishme për shqiptarët e luginës dhe sinjal se padrejtësia nuk është e përjetshme. Një betejë gjatë me durim, këmbgulje dhe besim, shkruan kryetari e komunës Preshevës. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.